Si të bëjmë një mashkull të fiksohet pas teje? Skeduli, mbani shnim. E hënë, goca. Je fiksuar me të dhe foli gjithë ditën. Okej? Të martën. Injoroje, thuaj që je shumë e zënë. Gjithë ditën, mos i fol, fare. Asnjë mesazh. Asnjë mesazh. Të mërkurën, përgjigju vetëm në darkë dhe vonoja përgjigjet. Do më thënë, i vetmi moment që do t'i kthesh përgjigje është darka. Dhe aty përgjigjet nga një orë. Të enjten, kthejini përgjigje me shumë dashuri. Pastaj mos i fol më gjithë ditën. Pra nisë mëngjesin, kthej përgjigje me shumë dashuri, zemër, ça bën, si je? Pastaj mos i fol më gjithë ditën. Të premten, kthej përgjigje shumë shpejt gjatë ditës, thuaj që do ta takosh. Domethënë shumë shpesh gjatë ditës të premten rikujtoje her pas here dhe thuaj që mezi po pres që ta takosh. Të shtunën, injoroje. Okej? Të dielën, lërja seen, injoroje, shkoj në profil dhe bëj like një foto të vjetër. Pra, praktikisht që ta përmbledhim shkurtimisht të sillemi si një mashkull. Ka një problem. Jo, Këtu në gjithë gjë. Woman in men field. Kjo.